Kjo është Drane Gjuraj, 74 vjeqe, e cila jeton me vajzën e saj të sëmur Luljetën në fshatin Bardhej. Vajza e Dranës që në moshën 9 vjeqare ka probleme të shëndetit mendor. Prej 27 vitesh e moshuara e lan, e vesh mbath dhe ushen vajzën e saj Luljetën si të ishte një foshnje. Dranja tregon se bashkëshorti i saj ka 3 muaj që ka ndëruar jetë, ndaj tani që është e vetme e ka edhe më të vështirë të kujdeset për të bijën. Unë jetoj me vajzën e dome, kam i djalë, po është i dome me mua. Kena rrashush 97-ën, ajo vajzë në u ka smurë, me thonë drejtën e kena pronë 9 vjeqe, a kone pa shkollë, e shumë vitën e po në shkollë malësi, kur ardhëm këtu, u deshmi u shput shkolla, edhe nuk mund vitën e po asë mund e morë. Edhe dytën atë 97-ën u bakë shkolla kish, jo, mi fjalë smunë ka leja prap. Mi fjalë se shova më, kjo për kish sue, niti smur, edhe në fakt ka frika kisha me thonë ka kop. Mi fjalë jetoj në kushte di tash kam pas burrin, ka djeg edhe burri, kam një pension për 110.000 lekësh. Kjo me dhe, sa ti më në gjallë, më një gumë u lo më ashtu, si batë puna saj, nuk një gënë shumë zore. E moshuara tregon se shpeshherë detyrohet të mbledh kanaçe pasi pensioni që merr dhe kempi i vajzës nuk janë të mjaftueshme për të përballuar jetesën. Një pjesë e madhe e parave shkojnë vetëm për medikamentet e vajzës. Është shumë e vështirë, Ka 3 muaj që më ka djeg burri, edhe mbledhi kanaçe. Kam mbledh kanaçe për sy të ballit. Të zhvun. Po, se kam po se nuk e dëni me tarvën atë që keni, ja? Mos më shku më në qëtë fazë. Sa banë kjo? Me i lëshet nuk i dalin. Vojza më mërë 90.000 lek, e ka pas të 6 vjetë i 110, 110 marke, edhe i 6 nuk si ushtu më ato 2-3 mujë, ma sa ne mja hëshen, mja lëshun 90. Këna kanë ullë edhe tjerve, të thonë, ju kanë ullë shumitë, kështu, kam shku të socialja, sa tje ka. 74 vjeqarja i bën apel institucioneve përgjegjëse që të ndimojnë me kempin e vajzës, pas i merë vetëm 90.000 lek të vjetra në muaj. Na da kërkojmë, me na një mu, si ta dini, shatë, me ne zhon, me ne ushimura, me ne zhon, sa ta dini vetë, ju tësh, e dini vetësh. Për hatër edhe kam shef, a thos, bëhat diçka edhe mjë rritë kësaj, mësë me shku më në qëtë fazë. Me zvarëfëris dhe sëmundjes, kjo është jetesa e Dranës me vajzën e saj Luljeta Gjuraj, e cila sot është 36 vjeqe. Prej 25 vitesh jetoj në fshatin Bardhaj në kushte 8 të vështira.